Për 33 vite nuk kisha një emërtim mbi gjendjen time. 13 vjeçe. Arruesh ti? Kjo pyetje më erdhi nga një vajzë që quhej Kelly. Pamja ime ishte e kundërta e saj. Kelly kërkonte një përgjigje. Kishte ndaluar teksa ktheheshim nga shkolla dhe priste ta sqaroja. E mbaj mend akoma ndjesinë se si coptova nga sikleti pëllëmbët e duarve me thonjtë e mi dhe u detyrova ta gënjeja. Katërmbëdhjetë vjeçe. Mbaj mend që doktori më pa, mërmëriti në përdhëm një diagnozë, shkroi një recetë të gjatë e na la takimin e radhës që nuk do të bëj kurrë. Pasi dolëm nga aty, nëna më dha një brisk e më mësoi ta ruaja fytyrën. 16 vjeçe. Pak para diplomimit, shoqja ime më ndihmoi të bëja ca ndryshime në stilin tim, por sërish dukesha si vetvetja, me çime, çfarë zhgënjimi. 18 vjeçe. U regjistrova në Universitetin Santa Barbara në Kaliforni. Një ditë pash një nga shoqet e mia që po puthej dhe përgdhelej me të dashurin. Po mendoja se si unë kush do të lejoja asnjë dorë burri të më prekte. Si ta lejoja? Lëkurën time mezi e prekja unë sepse më shponte. Unë rruesha çdo mëngjes, siç nëna më mësoi dhe e laja fytyrën me ujë të nxehtë që çimet të zbuteshin. 28 vjeçe. Jeta eci dhe vazhdova përpara. Mora diplomën, fillova punë si gazetare dhe pastaj takova Adam. Një ditë e ftova në apartamentin tim. Isha e dashuruar, vallëzuam, pastaj I lexova disa poezi. Jo për ta bërë për vete, po për të shmangur afrimin e tij fizik, që nuk e shmanga dot gjithsesi. Ai mu afrua dhe më puthi, ngriva. Përveç të gjithave, isha edhe e virgjër. 33 vjeçe. Nuk dua të dukem si burr në fotot e dasmës time, po kërkoj shumë, po le të bëjmë diçka, më tha burri, hiqi me laser. Shkuam për vizitë tek një endokrinolog dhe më në fund mora vesh diagnozën time. Hiperplazin kongenitale të veshkave. 40 vjeçe. Problemi im tani nuk ishin qimet. Ishte diçka tjetër. Zakonisht grave që vuaj nga ky çrregullim nuk mund të mbeten shtatzën, por askush si a tha këtë djalit tim. Një ditë testi doli pozitiv dhe ai erdhi në jetë.